Epilogi i kësaj gjykate nuk mund të thot askush se si do t'i vije fundi. Ne mund të dëshirojmë që kjo gjykat dhe ata gjykatës të cilët do t'merën me verdiktin final të jenë të drejt në gjykimin e tyre, sepse Ushtria Shlirimtare e Kosovës nuk ka bërë krime, Ushtria Shlirimtare e Kosovës dhe luftëtarët e saj kanë luftuar për lirinë e vendit, për këtë vend që t'jetë i lirë pas okupimit shekullor nga serbët, dhe kjo është e drejta jonë. Si pra përjeton ti vetë dhe fëmijët? Si po e përjetoni ju vetë, po edhe fëmijët? Për mua është një sfidë e radhës, po jo vetëm për mua, është edhe për regjën, edhe për gjithë popullin e Kosovës. Sepse ne jemi mësuar dhe jemi kalitur me sfida të ndryshme që vinë nga një e keqe e serbëve që gjithmonë e mendojnë zjetër dhe më të keqen për secilin shqiptar. Unë personalisht mundohem të qëndroj e fort, të gjindem pranë regjës, pranë fëmijëve, pranë familjarëve dhe poja dalim, megjithse nuk jemi afër njëri tjetrit, na mungon, regja na mungon, sepse nuk mund të krijojmë kujtimet bukura, fëmijët janë në moshën e adoleshencës, janë duke u rritur, normalisht ju mungon edhe baba i tyre, por e kemi mundësin që ta takojmë dhe e dim edhe urojmë që shumë shpejt të marri fund kjo.